Kjo të regon se këto levizje të devrit, që them parës punojnë se dehen njërës, jo me pije dese, por me dashnin ndaj Allahu dhe lëshove. Është si një dalg deti, për shkak se dhe deti nuk ndalet asnjëherë, domthonjë gjithmonë pavarësisht fortunave dhe pavarësisht qetësimit që ka, gjithmonë është aktiv dhe gjithmonë është produktiv.